për pikat që përfaqësuesit e sindikatës kanë përcjell. Një gjë është e sigurt që kemi një rrugë të gjatë përpara për të adresuar në mënyrë afatshkurtër, në mënyrë afatmesme, edhe në mënyrë afatgjatë të gjitha kërkesat e sindikatës. Kemi vendosur konkretisht që takimet dhe tryezat e punës të fillojnë prej javës që vjen. Sigurisht, ura e komunikimit me mjekët, personelin shëndetësor, është një urë tashmë e konsoliduar prej gjithë këtyre viteve. Mjekët, infermierët, Ministria e Shëndetësisë kanë shtëpinë e tyre, aty do të zhvillohen të gjitha tryezat e diskutimeve. Ne jemi të bindur që jemi duke punuar për të bërë më të mirën, edhe në këtë situatë pandemisë, ku forca jonë më e madhe janë mjekët dhe infermierët. Ata janë aseti ynë më i çmuar, do t'i dëgjojmë, do t'i marrim mendim dhe ata do të vendosin për të ardhmen e tyre dhe për pikat, më fal të mbaroj, dhe për pikat që ata kërkojnë. Janë të katër pikat të cilat do të diskutohen, siç e tha doktor Stroni dhe kryesia në diskutimin ton, janë çështje që do të diskutohen edhe me ekipet më të vogla në tryeza teknike, pasi janë çështje që adresojnë situata të ndryshme, janë çështje të cilat kërkojnë ekspertizë, jo vetëm të brendshme, por edhe ndërkombëtare, pasi duhet vlerësuar edhe në një kuadër më strategjik eksperiencat dhe praktikat më të mira ndërkombëtare, që ne të bëjmë më të mirën. Dhe e thashë në fillim, platforma e bashkëpunimit që ne e kemi të ngritur, mos harojmë që një vit e pak përpara, në sajt të punës që ne kemi bërë së bashku me sindikatën, ndryshimet në kodin penal janë realizuar. Dhe ky është bërë falë vullnetit qeverisë. Qeveria ka vullnet për të vijuar, për të përmbushur kërkesat e mjekëve dhe infermierëve, ashtu sikur se kemi treguar mbështetjen për ta në çdo moment punës tonë. Ne jemi së bashku, jemi në të njëjtën anë të llogores, do të vijojmë të punojmë për të mirën e qytetarëve dhe padyshim për të adresuar të gjithë nevojat dhe kërkesat e asetit ton më të çmuar. Si lidhon këtë protestë të mjekëve në periudhën e pandemisë? Ndaj, ne jemi këtu dhe po adresojmë pikërisht kërkesat e mjekëve. Kështu që besoj fakti që jemi të dy. Fakti, pra, si përfaqësues. Fakti që jemi do të jemi të gjithë së bashku dhe jemi të gjithë së bashku në çdo moment, jo vetëm të vitit, por edhe të ditës, sepse jemi në komunikim të vazhdueshëm, tregon vullnetin për të bërë më të mirën për shoqërinë, për të bërë më të mirën për shëndetin e popullatës dhe më të mirën për asetin tonë më të shpejtë. Ja, ministri, si lejon ju protestën e mjekëve? Ju aktheva përgjigjen, ju aktheva përgjigjen, ne jemi këtu për konsolidimin e kësaj platforme dhe kemi një rrugë të gjatë për të bërë në kuptim të gjithë elementëve që mjekët kërkojnë. Për ta konkluduar, për ta mbyllur ajo që është për të vlerësuar, është fakti që ne, domethënë nga pala qeveritare, u pan të drejta këto katër kërkesa. Kështu që për këto katër kërkesa ne do punojmë tashmë për t'i kaluar në detaje. Dhe më regjistroni me kë komunikuat? Me kë komunikuat? Me drejtoreshën e bashkëqeverisjes dhe me staf tjetër. Pra me kryeministrin nuk është se u takuat. Zoti Stroni, edhe një pyetje. Fituar kërkesën në Ministrinë të Shëndetësisë, por ne ja kemi ministrin dhe në presidencë. Sepse menduam që kjo është pjesë e një disa nga kërkesat janë pjesë për presidentin dhe disa për pjesën e qeverisë. Keni besim tek Ministria e Shëndetësisë? Jo, ne sigurisht që kemi bashkëpunuar edhe më parë, por ideja qëndron që ne pretendojmë që gjërat të zgjidhen vertikalisht. Doktor Stroni, një pyetje konkrete. Ka një pikë që është urgjente nga katër pikat që ju e kërkoni me, le të themi, me përshpejtim? Ajo që unë shoh si sindikat janë të katër pikat që ne duhet i plotësojmë, por duhet punojmë për këtë. A ka një deadline? Të mërkurën tjetër do fillojmë grupin e punës. Okej, faleminderit. Okej, faleminderit, mirupafshim. Atëherë, Erion, po jemi